Përshëndetje. Nëse ju jeni banor të qytetit të Tiranës, dhe unë do t'ju pyesja se kush është gjëja që ju streson më shumë në përditshmërinë e jetës suaj, kam i bindje gati absolute që do t'a gjeja. Dhe unë them që është kjo. E gjeta? Është e çuditshme se si për të gjithë rezidentët e kryeqytetit, fjala stres është e lidhur gati në mënyrë automatike me fjalën trafik. Ti thua trafik, ai automatikisht mendon stresin, apo dhe e anasjellta. Ti përmend stresin, dhe ti automatikisht mendja i shkon te trafiku. Dhe trafiku në Tiranë është vërtet monstruos. Unë jam shumë i sigurt që gjithë secili prej atyre që jetojnë çdo ditë atë, mund të kenë rekordet e tyre personale, por unë kam rekordin tim të trafikut dhe kam para rreth 2 muajsh kur vija nga Fieri. Dhe mu deshën 1 orë e 20 minuta të vija nga Fieri deri tek që të uja, që i bie diku të kretë 110 km, dhe mu deshën 1 orë e 30 minuta të vija nga që të uja deri tek stacioni trenit, pra rreth 5-6 km. Është çmenduri. Më shumë mu deshën për të ardhur nga Fieri dhe që të uja, se sa nga që të uja te stacioni trenit. Trafiku në Tiranë është vërtet një eksperiencë shumë negative për ata që e përjetojnë. Dhe dëmet e ti, natyrisht, janë nga më të shumëllojshmet. Një ndër dëmet që shkakton trafiku është pikërisht stresi. Në një studim të publikuar nga Ryerson University në Kanada, mbi pasojat e stresit nga trafiku, vlerësohet se të gjendurin trafik 3 herë në javë dyfishonte nivelin e stresit të përjetuar nga ata që nuk e përjetojnë trafikun gjatë gjithë asnjë ditë gjatë javës. Pra, nëse përballet me trafikun ndodhte 3 herë në ditë tashmë, niveli i stresit 25 fishohej krahasuar me personin që nuk përjetonte trafik. Dhe, ashtu si kundë dihet, stresi aktualisht është një ndër burimet kryesore të disa sëmundjeve të kohëve të fundit, që fillojnë nga disa lloje tumoresh, sëmundje sistemit kardiovaskular, sëmundje degenerative të trurit e tjerë. Përballje e përditshme me nivelet e larta stresi, për shembull, rrit me 2.5 herë mundësinë e prekjes nga një sëmundje tumoriale. Prandaj shumë vende të botës i kushtojnë shumë rëndësi faktit të eliminimit sa më shumë tjetë e mundu të faktorëve që nxisin stresin jetën e përditshme. Natyrisht, ndër ta, ndër më të rëndësishmit, është trafiku. Ata përpiqen të eliminojnë trafiku në qytet. Dhe e bëjnë këtë pikë së pari sepse duan të ruajnë jetën e qytetarëve të tyre nga sëmundjet. Por e dyta, sepse sëmundje e qytetarëve i kushton shtetit para, kushton lekë. Si në drejtim të shërbimit shëndetësor, pra, ai që sëmuret do të kërkojë shërbim shëndetësor i cili në një pjesë të mirë mbulohet nga shteti dhe kështu që sa më shumë sëmuren njerëzit, aq më shumë para paguan shteti, po ashtu edhe në drejtim të uljes së rendimentit në punë, mungesave në punë e tjera. Gjitha këto janë para. Në momentin që sëmuret qytetari, ka para që ikin. Pra është humbja që vjen në disa drejtime. Por nuk është vetëm stresi dëmi që shkakton trafiku. Ndotja e aerit është një element tjetër me efekt shumë negativ në jetën e popullatës, që gjeneron trafiku dhe ndotja e vret. Sipas Bankës Botërore, në vitin 2019, vdekjet që vinin si pasojë ndotjes së mjedisit në vendin tonë ishin 2269 persona. Dhe kjo vjen për shkak se nivelet e ndotjes në vendin tonë janë rritur ndjeshëm në zonat urbane, aty ku ka mbi popullim. Përsëri, bazuar në studimin e kryer nga profesorët kanadezë të Ryerson University, që përmendëm dhe pak më lart, përmendej fakti që sasia e ndotjes në një zonë me trafik të rënduar në njësinë e kohës ishte 29 herë më e lartë sa ndotja në një zonë me trafik që lëviz. Dhe kjo shpjegohet shumë lehtë me faktin që kur makina është duke qëndruar, emisioni i saj gazit është i vazhdueshëm përgjatë gjithë kohës së qëndrimit. Pra ajo vazhdon të nxjerr gazra. Kur makina ecën, ajo zhvendoset dhe përjedhoi sasia e gazit që ajo çliron në një zonë të caktuar, në të lokalizuar, pra, për shkak të kohës së shkurtër, është e pakët. Sepse keni parasysh makina ikën, nuk lëshon shumë gazra në një zonë të caktuar. Ndalimet e trafikut dhe ecja e makinave me shpejtësinë shumë të ulët, në fakt ndosin shumë mjedisin pasi rrisin kohën në të cilin makina arrije ndezur. Pra, le të supozojmë se do të shkojë nga stacioni treni tek Zogu Zi, që është diku tek rreth 1.5 km. Në një rrugë pa trafik, një makinë do t'i duhet diku tek rreth 2.5 minuta për ta përshkruar. Rrjedhimisht do të qëndronte ndezur për vetëm 2.5 minuta.
Në një ditë normale trafiku, përshkrimi këtyre 1.5 km bëhet për rreth 20-25 minuta në total, duke vjetfishuar kohën që makina qëndron ndezur. Dhe kjo e bën që në një zonën nga zoguzit e stacionit trenit, nga çdo makinë që kalon aty të ketë 10 herë më shumë sasi gazit e hedhur në ajër, nga çdo të kishte, nëse nuk do të kishte trafik. Në një studim të bërë nga Instituti i Studimeve Ambientale në Tiranë dhe konkretisht nga kimisti toksikolog zoti Agron Deliu, ai evidentonte faktin që sasitë ndotësve që hidheshin në atmosferë në vitin 2012 ishin 50-70 herë më shumë në vëllim se sa ndotësit që hidheshin në atmosferë në vitin 1989. Sipas kalkulimeve referenciale, sasia e ndotjes që lëshohet në atmosferë nga makinat është sipas tabelës që do të shohim në ekran. Pra, ne kemi part per million, shkarkimi vjetor në mi ton është 15.1 mi ton, që i bie 20 kg për banor. Dioksid sjufuri është 9.5 mi ton, që i bie 12.6 kg për banor. Dioksid azoti është 19.1 mi ton, 19.100 ton, që i bie 25.3 kg për banor. Oksid karboni është 35.8 mi ton, që i bie diku tek 27.4 kg për banor. Dhe hidroksid klori është 20.3 ton, që i bie diku tek 26.9 kg për banor. Në total, kemi 99.8 mi ton shkarkime vjetore, që i bie diku tek 132 kg për banor ndotje që i hidhet. Natyrisht, ky është një studim i vitit 2012 dhe e keni parasysh për shkak edhe të mos etjes me të dhënat progresive si pas kohës, parashikohet që sot të dhënat jenë edhe më të rënda se sa kjo. Kjo sepse mënyra se si është zhvilluar arkitektura urbane e qytetit me ngjeshje të popullsisë në qendër të qytetit për shkak të ndërtimeve pa kritere që është mbushur qendra me ndërtime, ka sjell një situatë edhe më të rëndë në drejtim të përkeqësimit të trafikut dhe pasojave shëndetësore të ndotjes që ai shkakton. Në një studim të Agjencisë Europiane të Mjedisit, Shqipëria në vitin 2020 renditej si vendi i dytë në Europë për shanset që vdekjet të kishin si shkaktar kryesor në ndotjen e mjedisit. Vendi i dytë. Pas Bosnjës dhe Hercegovinës me 27%, në Shqipëri 23% e vdekjeve kishin si shkaktar kryesor ndotjen e mjedisit. Prafërsisht 1 në 4 të vdekur, shkaktar kryesor të vdekjes së tyre, ka ndotjen e ajrit. Në Europë, mesatarja është diku tek 13-14%. Këtu është 23%. Dhe ky është një tregues që demonstron faktin që situata është goxha shqetësuese, sepse shumë njerëz po ikin nga kjo jetë duke pasur si shkaktar parësor ndotjen e ajrit. Por gjithsesi, deci më tej. Dëmi që trafiku shkakton përveç atij kryesor që është shëndeti, është edhe ai ekonomik. Pra, ai që futet në xhepat e njerëzve, sidomos atyre që përdorin makina si mjet transporti. Dhe në këtë aspekt, dëmi është i disa anshëm. Dëmi i parë është ai direkt, që vjen si kosto në shpenzimin e karburantit. Le të marrim një shembull të thjeshtë. Në tabelën që shikoni në ekran, ka marrë një shembull të thjeshtë që i referohet një individi që kërkon të shkoj nga qytet uja, terminali i autobusëve, që është tek mikalimi deri në sanatorium duke i rënë nga Lapraka. Distanca është, mos gaboj, diku tek rreth 10 km. Për thjeshtësi, po supozojmë që makina e atij individi shpenson 10 litra për 100 km në lëvizje brenda për brenda qytetit. Në momentin që rruga është pa trafik, individit do t'i duheshin diku tek 15 minuta për të shkuar nga terminalin e sanatorium. Sepse e keni parasysh që këtu është një rrugë urbane, ka limite shpejtësie dhe natyrisht 10 km do të përshkueshin mesatarisht me një shpejtësi diku tek 40 km në orë, që bie që distanca të përshkruhet për gati 15 minuta. Kostoja do të ishte çmimi i 1 litre nafte, që sot është, e keni parasysh, 250 lek mesatarisht për litër, po e marr 250 një mesatare të rrumbullakosur. Në rastet e ditëve me trafik, dhe po flas me trafik mesatar, nuk po them për trafik të rënduar sepse aty është e tmerrshme, por me trafik mesatar, këtij individi do t'i duhej jo më pak se sa një orë për të shkuar nga terminali deri tek sanatoriumi. Dhe thashë, këtu po marr parasysh ditët me trafik mesatar jo të rënduar.
Se kur trafiku është i rënduar, mund të duhen edhe 2, do shkojë më tepër orë. Por që të ecim më tej. Në momentin që makina thjesht qëndron e ndezur për një orë dhe ecën me marsh, e ke pasur me marsh të parë ndalohet, ndalohet, pak lësho freksionin, mbaj gjysmë gazi, domethënë gjitha këto që ndodhin në trafik, konsumi i rritet eksponencialisht, se kështu është ndërtuar makina. Mund të shkoj madje deri në 20-30 litra për 100 km. Unë për mesatarizim kam llogaritur që konsumi nga 10 km në urban të shkojnë në 25 litra për 100 km. Pra tash më sasia e naftës që duhet individit për të shkuar në sanatorium kur niset nga terminali është 2.5 litra që kushtojnë 625 lekë të reja. Vetëm për shkak të trafikut, individi ka shpenzuar gati 3.000 lekë të reja, 3.000 lekë të vjetra, më falni, më shumë vetëm për këtë rrugë. 300 lekë të reja. Në këtë pikë mund të themi që në mënyrë metaforike ti nuk po e blen më naftën me 250 lekë. Po po e blen me 625 lekë litri. Pra çmimi i naftës s'është 250 lekë. Në Tiranë çmimi real shkon 625 lekë, sepse duhet kuptuar që kur ne blejmë naftë apo benzin, ne po paguajmë jo lëngu në vetvete, por po paguajmë koston e përshkrimit të një distancës të caktuar që na mundson ky lëng. Pra, kur blej një litër naftë, nuk blej lëngu në vetvete, se duan lëngu, nuk më duhet lëngu. Por po blej 10 km distancë që do të përshkrojmë me këtë lëng. Tani, nëse për të bërë këto 10 km për shkak të trafikut, nuk më harin 250 lekë, por më duhen 625 lekë. Atëre indirekt mund të them që për shkak të trafikut shmimi i naftës nuk është më 250 lekë. Por është 625 lekë. Dhe trafiku është rritë si më i madh i çmimit të naftës për te bursës, për te taksave, për te çdo gjëje. Trafiku është numër 1. Kur po përgatitesha për këtë emision, unë kërkova në fakt të gjeja nëse kishte një studim nga aktor shtetëror apo civil në lidhje me humbjet financiare që shkakton trafiku në Tiranë. Por nuk arrita dot të gjej dhe në këtë mënyrë mundova të agregoj disa të dhëna sporadike që arrita të gjej këtu në rrjet. Sikur çdo individ që lëviz sot në trafik në Tiranë, të humbas për shkak trafikut le të themi 1 litër naftë në ditë. E rrumbullakosin 300 lekë. 300 lekë të reja për shkak trafikut. Që do të thotë që do të shpenzoj mesatarisht 15 minuta në ditë në trafik me gaz freksioni ose ndalor. Çka është natyrisht një shifër me shumë rezerva, sepse keni parasysh, Tirana me atë trafiku nuk është thjesht 15 minuta. Ata që ngasin makina në Tiranë e dinë që unë përflas me shumë rezerva, pasi vetëm të kalosh një herë një segment unaze, aty i harxove këto 15 minuta të shtesë të trafikut. Gjithsesi, nëse secili nga mjetet humbet 300 lekë në ditë në trafik, atëherë të 250.000 makina që lëvizin në Tiranë në ditë, pra 180.000 makina i ka vetë Tirana, plus 78.000 në ditë në Tiranë nga që vijnë nga rrethet, shkojnë diku tek rreth 250.000 makina brenda Tiranës. Pra humbasin çdo ditë për shkak trafikut 75 milion lekë të reja të gjitha këto makina. Ose rreth 750 milion lekë të vjetra. Ose në një vit humbasin diku tek rreth 27.3 miliard lekë të reja ose rreth 228 milion euro. Te këto janë lekë që thjesht humbasin. Shkojnë aty. Në kuptimin e parë të fjalës, shkojnë në tym, ikin, digjen. Nuk futen asikun, nuk ndihmojnë asgjë. Madje më keq. Këto shkojnë jo thjesht në tym, po shkojnë për sëmundje dhe vdekje të shtuara. Sepse gjithçka prodhojnë këto lek është jo vetëm humbasin në ato xhepat e njerëzve, nga xhepat e njerëzve, por ato shkojnë për të shtuar numrin e të sëmurëve dhe që fatkeqësisht edhe të vdekjeve. Mendoni që shkaktojnë apo me stresin që shkaktojnë. Por nuk është vetëm kjo humbja financiare që trafiku ju shkakton qytetarëve. Është edhe kostoja e orëve të humbura të punës. Nëse çdo individ i punësuar humbet çdo ditë për shkak të trafikut rreth 15 minuta, pavarësisht se në një studim të portavendore.pikal konstatohet se transporti urban, që është edhe pjesa më e prekur e fenomenit trafikut, se keni parasysh autobuzat që rinë aty në radhë në trafik me zilëvizin të rënd, rrugët janë të ngushta, transporti urban vonesat i kishte deri në 38 minuta për çdo ndalesë, për shkak të trafikut. Pra, një ndalesë kishte 38 minuta. Gjithsesi, në një mesatarizim, ne po konsiderojmë si 15 minuta vonesën, dhe po e marrim prapë me shumë rezerva. Dhe nëse e konsiderojmë 15 minuta, siç e shikoni tek tabela në ekran,
humbja që i vjen ekonomisë së qytetit çdo vit nga orët e humbura të punës në trafik shkojnë diku tek rreth 74 milion euro. Dhe kjo çfarë do të thotë? Do të thotë që për shkak të vonesës në një hapësirë pa vlerë, siç është koha që kalon në trafik, që s'ka as kokën vlerë, vetëm shkakton dëm, ekonomisë së qytetit i humbasin 74 milion euro. Dhe kjo shifër rritet sa më shumë të rritet në orët e humbura në trafik. Pra, përveç 150 milion eurove që humbisin të karburantet, ka trafiku, humbasin dhe 70 milion euro të tjera mesatarisht për shkak të orëve të punës e humbura. Dhe këto janë para që avullojnë çdo vit nga qyteti, thjesht avullojnë. Po kush janë shkaktarët e kësaj situate? Natyrisht, fajtori më i madh, më duhet ta them, është shteti. Bashkia Tiranë dhe mënyra se si ajo organizon infrastrukturën në qytet. Tirana brenda UNAZ-s ka të njëjtin stok rrugësh që ka pasur që në kohën e Enver Hoxhës. Ndërkohë që ato rrugë ndërtuan në një qytet që kishte gjithsej 2500 makina, sot qendra e Tiranës rrifet nga gati, mos themi 200.000 makina në ditë. Madje edhe ato rrugë ngushtuan sepse u bën korsitë e biçikletave. Pa u menduar fare se çfarë do të bëjë me trafikun. Do bën korsitë e biçikletave thjesht për populizëm. Pra sot kemi 200.000 makina që në lëvizin në 70% të rrugëve që ndërtuan për 2500 makina. Vëjani vi emrin vet. Shkak tjetër është te mbushja e qendrës së Tiranës me ndërtime dhe ngjeshja e gjithë popullatës në qendër. Janë rreth 500.000 banorë që jetojnë në një hapësirë diku tek rreth 8 kilometra katror. Është çmenduri. U mbush qendra e Tiranës me ndërtime me njerëz që ngjishin aty vetëm e vetëm sepse metri katror i banesës aty është më i shtrenjtë. Dhe rrjedhimisht edhe rryshfeti që pyesh pushtetarët që japin leje, rryshfeti që marrin pushtetarët që japin leje, aty është më i lartë. Dhe vetëm për të mbushur xhepat e tyre, o burra e masakruan gjithë qendrën. Natyrisht që Tirana do të rritej. Natyrisht që Tirana ka nevojë për apartament ndërtimi, sepse qyteti do të rritej. Pa ajo duhet të zgjerohej në hapësirë. Pra qyteti duhet zgjeruar me lagje të reja në të katër anët e tij. Dhe jo të ngjeshe në qëndër. Ngjeshja solli rritje të njerëzve në qëndër, solli rritje të numrit të makinave në qëndër, që tani prodhojnë këtë kolapsin e madh të trafikut në gjithë qytetin. Tjetër, është fakti që, pavarësisht se kemi gjithë këto humbje të prodhuara siç e konstatuam dhe më lart, të gjitha këto humbje nuk merren në konsiderat, nuk konsiderohen nga pushteti për të parë se kush është dëmi real që po i shkaktojë qytetarëve. Janë diku të kretë 300 milion euro që ikin çdo vit për shkak të trafikut. Nga një popull i varfër, si që Shqipëria, si që Tirana. Dhe ikin këto 300 milion euro, nërko që askush nuk e vret mendjen. Askush nuk e studion për të parë se si do të gjetur një rrugë për të shpëtuar të 300 milion euro. Sepse janë 300 milion euro që po ikin në një qytet që ka shumë nevoj për të 300 milion euro. Shkak tjetër, është mungesa alternativës në transport publik. E keni vënë nga vinë kryesisht pamjet e qyteteve me trafik kaotik? Me trafik kaotik me njerëz që ecin bashkë me makina etj. Vinë nga vende si India, pra nga Pakistani, nga Kambodja, pra janë ato qytete ku ke aty kaos, rrugë pa rrugë, makina nga më të ndryshme që ecin, e futen njerëz, dalin andaj këtej. Në qytetet europiane nuk ka trafik në qendër. Të pak të një është do ditë dhe jo është do orë si këtu. Po flasë për qytetet me flukse turistike të moderuara, si Tirana që vinë çdo vit 500.000 turist. Sepse natyrisht, Roma që ka 11 milion turist, që ka qendra turistike në qendër të qytetit, edhe mund të justifikohet. Por Tirana, qytetet e tjera me flukse të moderuara turistësh nuk kanë trafik. Pse? Sepse e pare janë të organizuar, të shtrirë në gjersi për një shpërndarje të popullsisë dhe jo në gjeshi të saj. E dytë, ato kanë transportin publik. Dhe nuk po flas për autobuz urban që më shumë shtojnë trafikun se sa bëjnë punë, po them për metro, që kalojnë nën tokë. Sepse aty e din, parimi është njerëzit mos i lët gjithë mbi tokë, sepse krijojnë kaos. Një pjesë e tyre kalojnë nën tokë. Shpëtojnë trafikun. Ne shpenzojmë për koncesione pa vlerë, për tendera me çmime të larta, për çdo gjë, dhe nuk gjetëm mundësinë që të ndërtojmë një metro. Si çdo qytet tjetër europian me 1 milion banor. Hajde të mësojmë nga ata. Pse nuk ka trafik në Vjenë? Ka popullsinë 3 herë më të madhe se Tirana. Sepse njerëzit lëvizin me metro, s'ka nevojë fare të kesh makina atë qytet. Makina vetëm kur duhet të shkosh jashtë qytetit, po dhe atëherë,
përdorin trenin. Udhimi më komod i mundshëm, ne s'kemi trena. Në qytet aty njerëzit lëvizin me metro, shkojnë në punë, çon fëmijët në shkollë, dalin në darkë, çdo gjë me metro. Aty s'ka trafik, çdo ditë, çdo orë, si këtu. Dhe nuk u mbasin as lek, as se nafta dhe as orë pune. Po nëse metroja do të na hiqte ato 200 milionë euro që u mbasin çdo vit nga trafiku që ta më lart. Po për 15 vjet ja ku nxori koston e vet metroja. Duke menduar një vlerë për 3 miliard euro koston për ndëtim. Pra nëse metroja kushton 3 miliard euro, mjafton të shpërtojmë 300 milionë euro që na shkakton dëm trafiku. Dhe ja ku nxori koston e veta. Ne vetëm abuzimet me lekët e taksave që thotë Këlëshia në këto 8 vjet kemi 8 miliard euro. Pra kemi lekët thjesht, por ato shkojnë gjithmonë në drejtim gabuar. Tjetra pastaj janë semaforët. Një pjesë e semaforëve në Tiranë që më shumë krijojnë hall se sa zgjidhin hall. Semafor që hapet njëkohësisht për njerëzit dhe për makinat. Njerëzit kalojnë se kanë të drejtën dhe janë në vizat e bardhë dhe makinat mbeten. Dhe aty krijohet trafik. Për shembull, ke semafori bulevardit e Zogut parë, që ku përfundon sheshi Skënderbej. Hapet semafori dhe për njerëz dhe për makina. Le që krijon trafik, se kur njerëzit kalojnë aty makina thjesht nuk ecin. Pa është dhe një rrezik permanent për qytetarët, është merr. Apo semafor që hapet njëkohësisht kalimit drejt dhe kalimi majtas për rrugë në dy drejtime, si kryqëzimi te stacioni trenit. Tani, se kuptoj kush e ka vendosur atë semafor aty? Stevie Wonder, vetëm ai që se shef se çfarë bëhet. Se kush ka i pal syrin ballë shef. Që ai bën vetëm lëmsh. Aty bëhen gjithë lëmsh dhe bëhet trafiku mbrapa si kalvar. Do një orë me dal. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme është kultura jon e të ecurit me makinë. Apo edhe si këmësor. Natyrisht, jo të gjithë. Një pjesë e vogël janë ata që sjudurohet. Që shkojnë, futen, dalin këtej, nuk presin radhën, bllokojnë rrugën. Po dalu burr, po prit ta burr. Po prit në radhë se duhet dalësh, ku shkon? Ha? Ku shkon? Ja, kalove, bllokove trafikun, urime tani, ri prit aty. Apo këmësor që as nuk duan t'ja dinë për vizat bardha, semafor, futen, ecin, shef telefonin, ajo ecën, ai tjetri, pa pse ç'është u bë muhabet, më thon futet aty djallë të vej. Pra shkurt një pjesë e mirë e fajt për trafikun është edhe e jona vetë. Por që prapë jam dakord një qeverisje e mirë, që do ta kishte në vëmendje hallin e trafikut, do ta kishte zgjidhë çështjen. Por që fatkeqësisht ne nuk e kemi këtë qeverisje. Dhe na duhet të durojmë të paguajmë lek edhe me shëndet këtë fatkeqësi. Dhe në këtë pjesë të dytë kam dëftuar një mikun tim ekonomist, Vjoldi Danaj, për cilin do të flasim pak për këtë zhvillimet e fundit që ka ndodhur. Se ka ndodhur shumë gjëra, domethënë duke filluar që nga kriza, suficiti buxhetor, qeveria që më merr lek, po kënaqet me lek, nga krahu tjetër kemi taksat. Taksat që po rriten biznes të vogël, në çfarë atmosfere po rriten këto taksa, kush janë pasojat, amnistia fiskale, një gjithashtu. Do të jetë një temë gjë që do ta diskutojmë me Vjoldin. Vjold, mirë se erdha. Mirë se dëgjata, kënaqësi po na. Si e shikon zhvillimet e fundit fiskale, prurit e reja në buxhetin e shtetit, a janë, le themi, a janë të merituara nga qeveria, a ka një projekt qeveria se çfarë do të bëjmë ato, apo ato thjesht do të dërgjen aty në këto fondet e buxhetit shtetit që humbasin në për tendera koncesioneve? Si e mendon, si e ke parë dhe? Në fakt, kur shikojmë gjithë të suficit, gjithë të ardhura, në momentin e parë themi shqyqyr, do investoj që e rria, do ndimoj shtresën në nevoj, do stabilizoj pak të diferencën ndërmjet çmimeve të larta dhe fuqis blerse, po vin një moment që shikojmë që këto nuk po përdoren. Qeveria thot që po pagon energjinë elektrike nga ana tjetër, sepse kemi pas rritjet e energjisë elektrike, dhe vazhdojmë përsëri të shohim që energjia elektrike rëndon në mënyrë indirekte mbi qytetarët. Pra, kemi gjithë të ardhurat që shteti po i grumbullon, sidomos në fillim të këtij viti, por ka filluar në fakt që vitin e kaluar kjo rritje e çmimeve, dhe nuk kemi një transparencë si do përdoren. Nuk ka ndonjë strategji të qartë nga ne qeverisë, të paktën nuk e kemi parë ne, ndoshta ata i kanë si punë atyre strategjive që kanë, sa ishin strategjitë që kanë 77. 77, bën 78 me këtë. Por ndërkohë ngelen në sirtar, kështu që
Muam duke të qik absurde që ne rrisim çmimet, taksat i mbajmë të larta dhe nuk i rikthejmë të qytetarës. Se një shtet i përgjeshëm, dakor, nuk i ul taksat, por këto përfitime që merë nga rritja çmimeve, duhet i rikthej teorikisht të qytetarët e ti, sepse në fund fundit shteti është atje për të stabilizuar situatat të vështira ekonomike, se ku shteti e cën mirë, as kush nuk dihet, gjithë janë të knaqur. Në momentin që kemi një kriz botërore, se kjo është një kriz globale, ta themi. Çmimet janë gjithandej të rritura, vështirësitë ekonomike çdo shteti ndjen, por ndryshe nga shtetet e tjera, qofshin edhe këto të rajonit që hyn aty ku është plaga, kërkojnë ta mjekojnë, shteti shqiptar nuk bën gjë tjetër veç se ngrëm disa komisione që tashmë i kemi bërë legjend komisionet, bordet e famshme të transparencës, që vetëm transparencë nuk po bëjnë dhe, domethënë, kanë transparencë, por mbulojnë transparencë që duhet të bëjnë. Kështu që mua më duket pak situatë shumë e komplikuar për mënyrën se si po veprohet, jo e vështirë për të zgjidhur në këndvështrimin tim. Nuk them që Shqipëria duhet të zgjidhë krizën botërore, nuk ka fuqi të zgjidhë krizën vetë brenda vendit, imagjinoni krizën e çmimeve. Po çfarë do të bëjnë? Domethënë, nëse ne marrim një kontekst shumë kështu, sepse praktikisht të gjithë kanë një ide për ta rrëzuar atë që bën qeveria. Po çfarë duhet bënte qeveria sipas mendimit tonë? Kush është sjellja që duhet kishte qeveria? Shiko, është e lehtë që të themi që qeveria nuk po bën, ta kritikojmë, të konstatojmë problemin. Pa. Ajo që mendojmë të gjithë ne bashkë me ty edhe kemi thënë që qeveria ndoshta duhet të ndërhyjë pak në pjesën e taksimit, që do të thotë për këtë periudhë kohore sa po vazhdojnë këto çmime të rriten, të kthej disa taksa në vlerë nominale, do të ishte mirë që të paktën të vazhdonte atë trendin e mbledhjes së taksave që ka pasur para rritjes së çmimeve, dhe ato të vinte në punë. Ndërkohë nga ana tjetër, pavarësisht se qeveria thotë nëse unë ul TVSH-n apo heqin takt, kjo nuk ndikon në uljen e çmimit, gjë që është absurde që thuhet, sepse në të vërtetë nëse ti pagon një produkt 120 lek dhe heq atë 20 lek që janë taksës, automatikisht të bie ajo taksa dhe të shkon 100 lek produkti që do thotë ke një ulje të çmimit. Por qeveria duhet ta shikoj pak këtë ndihmën që po u jep qytetarëve pak më të gjerë, jo vetëm thjesht të parafroj ato parashikime që ishin bërë për 2022-shin që u parafrua në prill, por qeveria do të ishte pak më shtrirë në këtë rrafsh, që do të thotë. Dakor, nuk mund të vendosë një çmim tavan për naftën, por nga ana tjetër, qeveria mund ta vendosë çmimin tavan dhe atë diferencë që mund të humbisin bizneset ta subversiononte, siç po bëjnë shtetet e tjera. Ne po rrisim borxhin publik që po e rrisim. Këtë borxh publik ne shumë shpejt mund të marrim edhe nja 50 milionë të tjera, mos të gaboj apo më shumë se kaq. Kjo do të thotë që po rrisim borxhin, po për çfarë? Nga ana tjetër ne kemi të ardhurat dhe po rrisim borxhin publik. Ktu ka diçka që nuk shkon. Ti rrite borxhin publik, dakord jam, por këto para futin emergjencë. Jemi në një situatë që tashmë të bëjmë projekte afatgjata, jo se janë të panevojshme, janë shumë të nevojshme, dhe rrugët janë shumë të nevojshme, sepse sillin zhvillim, por në këtë moment, kaq delikat që ndodhet ekonomia jonë, ndoshta këto projekte mund të stopoheshin për një moment, të ngriheshin, jo të eliminoheshin, të ngriheshin, dhe këto para të orientoheshin pikërisht tek shtresat e nevojë. Banka Botërore thotë që janë mbi 40% e popullsisë që ndjejnë vështirësi ekonomike. Ndoshta duhet të ngritur pas inflacionit, besoj. Ajo mund të ketë shkuar edhe 60%, po ti themi vetëm thjesht shifrën zyrtare të para 5 muajve, 4 muaj, 6 muaj sa ishin. Atëre, kur kemi një rritje të shtresës popullsisë që po shkon drejt varfërisë dhe nga ana tjetër, çmimet nuk kanë ndërmën të ulen dhe nuk edhe po sigurt të përfundoj situata, çmimet këtu do qëndrojnë. Vetëm thjesht tani do stabilizojnë, nuk do rriten më kaq shpejt. Nga ana tjetër qeveria, ajo që duhet të bëjë me politikat e saj fiskale dhe financiare është nafta, për shembull, të eliminojnë 2-3 taksa që janë të panevojshme në këtë moment. Taksa e qarkullimit, ka një taksë markimi që mund edhe të eliminohet, sepse tarifa e markimit është thjesht një vjedhje në këndvështrimin tim, dhe të uli pak pjesën e aksizës. Gjitha shtetet përfitojnë me aksizën, sepse aksiza shkohet të merret pikërisht në ato produkte ku ka konsum më të gjerë, dhe nafta është me konsum më të gjerë. Dhe duke qenë se ne kemi dhe një fiskalizim online, që qeveria thotë unë me këtë arrit kontrolloj gjithçka, tashmë nuk është më 2007-a, kur u bë ligji i naftës që qeveria ngarkoi çdo taks tek ligji naft, tek më fal te produkti naftës, dhe nga ana tjetër me atë ligj të 2007-s çmimi që dilte nga depot, nga magazinat doganore, ishte çmimi ditës, jo çmimi blerjes si mund të kishin furnitorët. Atëherë, duke qenë se tani i ka instrumenta ta kontrolloj, të bëj një rishpërndarje tjetër të taksimit me qëllim që mos të godasi produktet që ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në ekonomi. Dhe nuk është e vërtetë që nafta nuk ndikon ekonomisë, është mjeti kryesor që vënë në lëvizje ekonominë dhe qarkullimin është nafta. Kështu që, më falni,
Këtë gjë duhet të bëj, rishikimin e taksave dhe një vëmendje më të madhe për stresat në nevojë. Ndoshta këto paketat fiskale që jepë ose paketat e emergjencës ndihmës që jepen, duhet të jenë pak më të studiuara, sa rizikojnë të kthehen në paketat e ndihmës që u dhanë për pandemi që nuk kishin rezultative. Një pjesë e mirë e tyre humbën diku, nuk dihet se ku shkuan. Një pjesë tjetër përfituan ata që ndoshta nuk duhet të përfitonin. Kështu që duhet të ketë një studim pak më të qartë nga ne qeverisë dhe të hyj pikërisht te këto stresa që të ardhurat e tyre. Le ta bëjmë shkallëzim. Nëse një familje ka një të ardhur të caktuar që është nën atë minimale një tike që i nevojitet duke marrë për bazë shpimet aktual, inflacionin aktual që kemi, atëre kësaj familje duhet qeveria t'i rimbursoj një pjesë të mirë qoftë të produkteve të shportës, por jo vetëm thjesht të shkoj atje të monitoroj, siç bën kryeministri që thotë sa ishte bidoni i vajit, ishte 1500 lek, po tani 3000 lek, që nga ulur. Pra, domethënë mos të bëj fasada, po të kalojmë më në prakticitet. Nuk them që ne kemi fuqi ekonomike si shtet që të hedhim miliarda, siç ndodhi Italia para disa muajsh, 14 miliarda euro për sipërmarrjet, me qëllim që mos të ndryshonin çmimin e energjisë, të gazit dhe të naftës për ato familje në nevojë dhe i riktheshin në formë tolloni ose në formë kuponi. Këtë gjë ndoshta nuk mund ta bëj, por të paktën të rishikoj taksa që të mbajë një lloj standardi të çmimeve. Kjo nuk do ndikonte edhe në uljen e konsumit, sepse ne kemi një ulje drastike të konsumit. Dhe këtu do të dilja. A shikon eminent rrezikun e stagflacionit, pra të dhënat, të paktën të dhënat e drejtorisë dogana për 5 muajin e parë, të dhënat e drejtorisë dogana për 5 muajin e parë treguan që ne kemi pasur një ulje me gati 15% të konsumit në sasi tashmë të lëndëve djegëse, çka do të thotë? Si unë lexoj si pano, që përveç se këtu vërtet janë makina që nuk janë përdorur më shumë, por aty brenda ka edhe motor, makinerish, fabrikash që nuk përdoren më shumë. Që nuk janë përdorur tashmë, kanë konsumuar më pak, duke konsumuar më pak çfarë do thotë, kanë qëndruar më shumë pushim. Çfarë do thotë që këtu futemi në një cirkuit pak të rrezikshëm ku ne mund na arritet inflacioni, do na arritet inflacioni, për shkak do arriten çmimet për shkak të inflacionit, në krahu tjetër mund arritet papunësia. E shikon eminent? Absolutisht, po. Kjo është një spirale që tashmë ne kemi hyrë, pavarësisht se nuk duket aq shumë, por kemi hyrë në këtë spiralen e uljes të konsumit si rrëdhoj që the ti, uljes të prodhimit dhe si rrëdhoj rritje papunësisë, sepse kompanitë nuk kanë më nevojë të kenë punonjës, 100 punonjës për një sasi më të reduktuar të prodhimit tyre, kështu që janë detyruar që t'i nxjerrin sepse në rrugë, sepse vetë kompanitë nuk i përballojnë dot. Dhe sigurisht ne katërmujorin e parë me 15% ulje konsumit të këtyre produkteve djegëse nuk është gjë e vogël, është vetëm për katërmujorin. Imagjinoni tani deri në fund të vitit sa do të shkojë. Minimalisht do ta kaloj 20% në rrjedhjen e konsumit. Kemi një teori tjetër që thuhet nga institucionet tona ose nga njerëz që janë brenda pushtetit, që thonë që s'është vërtet që ka rënë konsumi sepse ne shikojmë fundjavat që ka trafik se njerëz dhe televizin, por nuk është ai 20% i popullsisë që të ndryshon ty realitetin ekonomik. Është e vërtet që ai 20% i kontrollon pjesën më të madhe të ekonomisë kombëtare. Por ti si shtet i përgjegjshëm, duhet të kujdesesh më shumë për këtë 80% tjetër ose 70% tjetër të popullsisë që nuk e ka mundsinë televizi. Kështu që ne kemi hyrë dhe do thellojmë edhe më keq në këtë sektor, në më fal, në këtë spirale të shkatrimit ekonomik. Se sa më e madhe të bëhet kjo spirale, aq më vështirë do jetë pasaj të rikuperohet. Shteti tani po përfiton, po rrit ardhurat e tij, por dëmi që bëhet ekonomisë sa madhe nga kjo ulje konsumit. Edhe vetë aty në të ardhme. Pikërisht, nuk do mjaftojnë më sa ka marrë që ti rihedhi të stabilizojnë. Ndoshta do duhet 10 fishi atyre që ka marrë që ai të rekuperoj të paktën të shkojë në një nivel të pranueshëm ekonomik. Kështu që ne po e dëmtojmë vetë veten, mendoj unë. Ne kemi shtetet e rajonit që gjithmonë janë karakterizuar si shtete më të përgjegjshme, gjithmonë kanë ndërhyrë duke ndihmuar popullsinë në nevojë, njerëzit që kanë mundësinë të marrin produktet e shportës, njerëzit që sepse ka edhe një faktor tjetër. Ne produktet e shportës vazhdojmë të kategorizojmë vetëm 7 produkte. Ndërkohë që bota ose Europa, produkte shporti si ka qenë 25 produkte. Pra ne 7 produkte jemi vetëm bijetes, buk, vaj, krip, sheqer, edhe produkte e orisë. Pra, domethënë 7 produkte që tashmë nuk janë më as ushqyese për vetë popullsinë. Imagjinoni tani
çfarë do ndodhi nëse ne do vazhdojmë të ecim me këtë deri në fund të vitit ose vitin tjetër, sepse çmimet do vazhdojnë të rriten sipas parashikimeve sigurisht deri në mes të vitit tjetër. Frika ime është se do vazhdojmë deri në 2023, gjithë 2023 do jetë me rritjen e çmimit. Dhe ajo që më frikson pano, para disa ditësh po lexoja një parashikim të një instituti italian që bënte për ndryshimin e çmimit të naftës, që thoshte: nëse do vazhdoj ky trend, nëse nuk do ketë asnjë ndërhyrje, rrezikojmë që në 2024 të arrim në 600 lek litër naftë. Pra nëse sot jemi 258 lek në 2024, pavarësisht se duket vit i largët, erë 2024, në 300 lek mendohet që do arrim në fund të këtij viti, 300 lek për litër. Kështu që parashikimet nuk janë të mira. Nga ana tjetër ne nuk po bëjmë ndonjë gjë që ti paraprim. Nuk e di, ke vënë re ti që ndonjëherë qeveria të ulet e thotë, ok, për këtë vit ne do bëjmë këto politika konsoliduese të ekonomisë të konsumit. Ja, absolutisht. Ne as në ekonominë e brendshme nuk po investojmë. Kemi krizën e grurit. Kemi krizën e grurit, qeveria nuk po bën asnjë politikë që të nxisi i qytetarët apo fermerët apo kushdo qoftë që të prodhojnë, të mbjellin grur. Mbjellin grur dhe të kemi një konsum të paktën minimal të brendshëm. Jemi vetëm thjesht vend konsumues nga importi. Dhe derisa do vazhdojmë të jemi kështu, ne do jemi gjithmonë në si ajo tabela qitjes që sa herë ndryshojnë çmimet apo ndryshojnë tregjet e huaja që kanë krizë, kanë luhatje, ne do jemi të parët që do ta ham. Dhe fatkeqësisht ne kemi vite që vazhdojmë kështu dhe nuk po shikojmë asnjë lloj ndryshimi. Shikoni, një frym të tillë praktikisht si kjo që ne po përshkruajmë tani në këtë moment, vjen ligji për tatimin, për ndryshimin e tatimit fitimi, domethënë ligji për tatimin fitimi, i cili është ndryshuar dhe në ndryshimet e tij kryesore ai ka vendosur një barë të re fiskale, pra një taksë të re tatim fitimi për profesionet e lira dhe njëkohësisht një rishikim të tatimit mbi të ardhurat personale për bizneset e vogla, të gjitha bizneset e vogla, nga 0% që kanë pasur në 23% për pjesën e fitimit që kanë realizuar. Sa gjen koherent me situatën këtë vendim dhe a është vendimi i duhur, si e shikon? Atëre, pa marë parasysh të rejat e fundit që mund t'i sekim, do shta pak më vonë, por të taksosh profesionet e lira, nuk jam kundër taksimit, sepse e dim që shteti me taksa mbahet, por në një moment të tillë që ti të rrisësh presionin fiskal, barrën fiskale mbi qytetarët, nuk është e këshillueshme, sepse të jep efektin e kundër, të kthehet në bumerang. Çfarë do thotë? Këta e bëjnë gjëja për të eliminuar evazionin fiskal. Mendoj se vërtet sot ai lëviroi evazionin fiskal vetëm sa do të arrisë të shtojë. Do të detyroj të dalin. Do të detyroj, po sepse kush është ai individ që sot ka qef që edhe ato 2 lekë që i merr të tatohet më shumë se ç'mund të tatohet në një vend normal. Askush. Dhe ne të dy po të jemi në profesionet lira, që të tatohemi me 15% apo me 23% siç vazhdon progresiviteti i saj, nuk kemi interes, sepse do thotë që ne paguajmë, pra punojmë për të paguar vetëm taksat e shtetit dhe jemi pasaj ngelemi në kushtet e mbijetesës. Dhe nga ana tjetër, pasaj, ironi e fatit që qeveria takson konsumatorët, takson qytetarët dhe flasin për një amnisti fiskale. Pa. Tani, ti si shtet, kur kërkon të lëvizësh ekonominë, përse më taton këta njerëz që punojnë dëshmërisht dhe fal njerëzit e tjerë që kanë bërë qoftë korrupsion, qoftë kanë marrë paratë e këtyre qytetarëve, sepse edhe kjo amnistia që po bëhet nuk po bëhet vërtet as për emigrantët, as për ato paratë drogës që thonë, se paratë drogës është shumë e qartë që nëse ata do t'i deklarojnë, do vinë do t'i hedhin në banka, mbas një muaji do t'i sekuestrojnë sepse kanë probleme me shtetet që i kanë nxjerrë e para. Edhe dyta kemi ligjin antimafias. Tani ti po favorizon në mënyrë indirekte këta, që në të vërtet favorizon lekun që është në Shqipëri. Shqipëria brenda ka shumë para të padeklaruar, ka shumë evazion, dhe ti tani si shtet favorizon një grup të caktuar individësh që janë ata që të kontrollojnë pjesën më të madhe të ekonomisë kombëtare, të kontrollojnë diku tek 75% të ekonomisë kombëtare dhe më godet pjesën tjetër që është ajo e konsumit që ty të mban në këmbë ekonominë. Kjo është ironike dhe kjo është hipokrite nga ana e institucioneve. Shiko, ta shoh kot për avokatin e diallit. Me këtë argumentin bazë që ka që qarkullon gjithkohon. Po në fund fundit para është, le të futet në ekonomi kush të keqja. Shtesë në ekonomi do të jetë. Dakor, dakor, shtesë në ekonomi, por në radhë parë kjo rrezikon vetë të rrisim më shumë korrupsioni, sepse të gjitha individët që do kërkojnë ti pastrojnë, ta marrim të mirëqenë që do vinë vërtet i pastrojnë, ti deklarojnë se pastrojnë para, është kjo. Atje çfarë do ne dim shumë me institucionet e dobta që kemi, me korrupsionin që kemi në stratosferë. Kjo gjë
pavarësisht se bëhet gjoja për të mbushur arkat e shtetit, kjo bëhet për të ligjëruar pasuritë e disa individëve, qoftë edhe politikanëve. Nuk do të sjellë kjo pasuritë mjaftueshme ty si shtet që të reinvestohet. Në radhë të parë të sjellë një problem shumë të madh me konkurrencën e ndershme. Këta individë që deri më sot e kanë paguar, kanë qenë shumë të ndershëm me shtetin, biznese qofshin apo edhe vetë profesione të lira, ose edhe qytetarët. I kanë paguar këtij shteti. Gjendën në një ditë bukur me Vjoldin ose me Panon, që nuk ka paguar asnjë lloj qindarke këtij shteti, por vin me 2 milionë euro apo 4 milionë euro në këtë vend dhe hap një biznes. Është i avantazhuar sepse gjithë peripecit i kanë kaluar këta të tjerë. Ky është i avantazhuar, e ka tregun e ngritur dhe hyn, nuk bën asnjë lloj investimi, nuk merr asnjë lloj kredie për të prodhuar nëse do prodhoj. Dhe çfarë bën? Të shkatron gjithë pjesën tjetër që është masë e popullsisë. Nga ana tjetër pasaj, kjo të sjell një se unë nuk besoj që këta individ ne kemi para e pistë aktualisht për investojnë në Shqipëri në ndështim. Unë nuk besoj se këta individ do vinë, do hapin biznese, do investojnë në Shqipëri. Këta do t'i legalizojnë dhe shumë mirë do shkojnë në vende tjera për t'investuar nëse do bëhet, por unë jam skeptik në këtë rast. Kështu që nuk e shikoj unë produktive këtë gjë për Shqipërinë. Kemi dhe institucione ndërkombëtare pasaj që janë kundër kësaj gjëje. Kemi shembullin e Moldavisë. Moldavia është shumë e parafërt si shtet, si profil, po. Si profil me Shqipërinë. Institucione të dobta, korrupsioni maksimum, evazioni fiskal në majat e tij. Dhe Moldavia dështoi. Vendet të tjera, ndoshta më të konsoliduara se Moldavia dhe se Shqipëria, Italia. Ka tentuar Italia disa herë të bëjë amnisti fiskale për këto kategori. Ka qenë pa mundur të bëhet, sepse hynte pasaj mafia që të glabëronte edhe ato gjëra që nuk ishin glabëruar. Kështu që unë e shikoj dështim këtë dhe nuk e shikoj të drejtë që të bëhet dhe nuk do bëhet në këtë vështrimin tim. Më shumë e shikoj si demagogji politike që do vinë një moment kryeministri mund ta ndryshojë atë ligjin dhe mund ta bëjë një falje totale, po nëse do bëj falje totale do jetë shumë mirë për ekonominë sepse falje totale nuk kupton edhe detyrimet e njohura që ti di. Detyrime që ti ke shtetit, si individ, si qytetar, si biznes, shteti ti zeron, shteti di që ti i ke, ti zeron atë që fillon nga zero. Kjo po do ndihmoj ekonominë, po jo ti të më sjellësh parat mua këtu auto blue nga hiçi. Nga hiçi dhe të dëmtosh gjithë pjesën tjetër. Kështu që prandaj them që nuk është e nevojshme dhe nuk qëndron logjika që do rrisë punësimin. Punësimi nuk të rritet në një vend ku emigracioni është në stratosferë, po si nuk të rritet në një vend ku konsumin e ke minimal, sepse çmimet i ke të larta. Kush shikon problemin kryesor për sa i përket pjesës së mungesës investimeve? Se ti mersh me pjesën e investitorëve tuaj? Atëherë, janë disa faktorë. Faktori kryesor është mungesa e profesionalizmit. Fatkeqësisht, bie dakord me kryeministin që thotë që ne nuk kemi profesionist, por nuk është për shkak të profesionistëve që nuk janë këtu. Nuk kemi strategji të qarta që ne t'i orientojmë investimet atje ku kemi pikat më të forta tonat ekonomike. Se ne, nëse do kishim politika shumë të qarta, qoftë investitorë të huaj, qoftë vendas, do ishin shumë të lehtë që të vinin të investonin në Shqipëri, sa e dinin që këta sektorë që shteti shqiptar po i subvencionon, po i ndihmon, këta janë sektorë fitimprus dhe ne kemi mbështetjen e shtetit që do zhvillohet. Nga ana tjetër kemi problemin e tokës. Është një nga plagët kryesore që derisa të vazhdojë të qëndrojë asnjë investitor, nuk do ta marrë dot guximin që të vitë investojë në një vend ku asaj tokë që ai do ta marrë qoftë edhe me qira, do i vinë 7 pronar të tjerë dhe do ta detyrojnë të ikin. Eksperiencat i kemi. Nga ana tjetër, taksimi, ne deri para 2016-s, 2015-2016, krenoheshim se kishim taksat më të ulta, kishim kraunë lirë të punës, sot edhe kjo nuk qëndron më. Një investitor nuk ka pse të vinë në Shqipëri, kur në krahasim me Maqedoninë apo me vendet të tjera, taksat tona janë më të larta. Do shkojmë në Maqedoni. Po. Një investitor mund të vinë në Shqipëri nëse do hyjë, do bëjë një pakt me qeverinë që po, ti për kaq vite, nëse është prioriteti jon që të investojmë këtë sektor, ti nuk do paguash taksa, por ama me kush që do rrisësh investimin, do rrisësh punësimin, do rrisësh inovacionin dhe teknologjinë. Ne nuk i kemi këto pika. Nga ana tjetër, në një vend ku nuk ka stabilitet politik, ne nuk kemi, pavarësisht se dukemi sigur jemi të sigurt, jemi më stabil se gjithkusht sepse kemi një qeveri që s'ka rreth rrotull askënd dhe është perandori, ta themi, por përsëri kjo është problem sepse në momentin që shikojmë lëvizje, shikojmë një opozitë që po ringrihet, shikojmë një qeveri që brenda vetes ka një parti politike që është një qeveri që brenda vetes ka përplasje, kjo nuk krijon stabilitet dhe nuk krijon siguri për investitorët se do vinë nëse një qeveri tjetër do prishet ky lloj sistemi që është dhe ata të huaj që do vinë, domethënë qeveria tjetër që do vinë do fillojë do godasë disa politika të majta që mund të kenë bërë këta, që nuk janë politika të majta sepse më shumë janë politika të djathta, këta janë më të djathtë se të djathtët për disa aspekte. Dhe gjatë tjetër pastaj për investitorët e huaj është që
mungesë drejtësisë. Pavarësisht se themi që drejtësia po ndryshon, spaku po bën punën e tij, jemi akoma shumë larg. Dhe një huaj që të vi në një vend ku e di që nëse ka një problem, qoftë me një privat, po qoftë me shtetin, të drejtën rrezikojnë mos ta marrë kur, për çfarë do vi do rrezikoj? Kam qenë vetë në disa takime me shumë investitorë të huaj që donin të vinin të investonin në Shqipëri dhe vitet e fundit dhe para disa ditësh. Por problemi kryesor ata shikojnë këtë paqartësinë e politikave tona ekonomike dhe strategjisë tona ekonomike dhe nga ana tjetër shikojnë një shtet që nuk është shumë në mbrojtje të investimeve të reja. Bërim një ligj për investitorë strategjik. Bashkë kemi qenë në një debat dhe ky ligj teorikisht do të bëje për të thithur investitorët të huaj, po vetëm investitorët të huaj nuk po thith, po i largon. Kështu që duke parë gjithë puzzle-in e situatës ekonomike, pse do vinë të huaj në Shqipëri? Drejt. Do të vinë për Open Balkan. Se do shta? Për Open Balkan. Dakor. Nga pikpamja ekonomike, do të thënë parë thjesht, le të zhveshim një moment, sepse nëse ka diçka vërtet që mungon në tregun mediatik shqiptar, është një analizë e ftohtë, pra e ndarë, sepse janë dy komponente, është komponenti kombëtar, që është një komponent shumë i rëndësishëm, patjetër do të diskutuar, por një komponent tjetër është komponenti ekonomik. Dhe ne gjithmonë bëjmë analizat pa ngjyrime nacionaliste apo kombëtare. Pra, jo, në tregun mediatik ka të tillë. Unë do doja një analizë të thjesht ekonomike. Le të mos e zëm se nuk ekziston problemi i Kosovës. E zëm se Kosova është njohur nga Serbia. A ka interes ekonomik Open Balkan në Shqipëri? Shikon, një treg më i madh sigurisht që është më interesant për të gjithë. Dhe normalisht një investitor nëse do shikonte një treg që nga 2 milion mund të bëhet 10 milion, do të vinte me kënaqësi. Por problemi nuk qëndron tek zmadhimi i tregut. Të gjithë jemi dakord që të dalim të lirë nëpër Ballkan, të shesim, të prodhojmë dhe si rregoj edhe dihemi detyruar të importojmë. Por ama, në një vend ku nuk fillon, nuk shkojmë në luftë me armë jo të barabarta. Sot nëse ne shohim situatën e produkteve, produktet shqiptare dalin shumë herë më të shtrenjta se produktet që vijnë nga Maqedonia apo nga Serbia. Pse ndodh kjo? Pavarësisht se këto produkte kanë kosto transporti, kanë kosto të tjera, deri dje kanë pasur kosto doganore, kanë pasur më shumë kosto se produktet tona vendase që prodhoheshin këtu, dhe përsëri këta arrinin dilin më të lirë. Këtu ka një problem që janë pikërisht ato që unë thash politika shtetërore. Ne nuk subvencionojmë. Duke mos e pasur shumë të qartë, ne themi që kemi bujqësinë dhe kemi dhe turizmin, dy shtyllat tona kryesore të ekonomisë, dhe nga ana tjetër çfarë bëjmë? Bëjmë disa subvencione në thonjza, që mendojmë se po, këtu jemi mirë, po që janë të pamjaftueshme, dhe ato subvencione nuk arrin të shkojnë të gjithë në mënyrë të barabartë. Bëjmë subvencione për bujqësinë, ku ne fermer të regjistruar që mund të përfitojnë, që kanë mundësi të përfitojnë, janë 10.000. Ja, ta themi 30.000 fermer, po kemi 300.000 fermer, të paregjistruar dhe të regjistruar. Tani, një shtetë që nuk arrin dot të nxisi vetë fermerët të formalizohen, sepse janë politikat e qarta ekonomike dhe ndihma që jep shteti që e bën një kompani ose një individ që të formalizohet dhe ta bëj kompani të mirëfillt. Në moment që unë nuk shikoj asnjë ndihmë nga shteti, në moment që unë nuk shikoj që nëse unë do regjistrohem, do prodhoj, do kem kosto, dhe shteti e di që do më njohë disa kosto, do më ndihmoj që produkti im vendas këtu të shitet, ta ketë një treg të paktën 2 milion para se shkojë te 10 milion, të sigurt. Atëherë kur nuk i shikoj këto, çfarë interesi kam unë? Do të vazhdoj me atë parmendën time akoma si 70 vite më parë, da punoj dhe ushqehem. Dhe do shes vetëm për atë zonën time atje në fshat. Po ky është një problem shumë i madh. Kemi produkte tjera jo vetëm bujqësore, kemi produkte ne po na vijnë qumshi plur nga Serbia. Pa, qumshi shishës nëse. Në Maqedonia. Çfarë konkurues jemi ne? Si mund të funksionojë Open Balkan ku kompanitë tona dalin të dezavantazhuara në treg me kompanitë e importit që vijnë nga këto vende? Do kemi Open Balkan se do jetë funksional, se do kemi një treg pune më të gjerë? Edhe mund të jetë, po sa mund të jenë përqindje shqiptarve që duan të emigrojnë në Maqedoni apo në Serbi? Nuk e di, çdo shqiptar kërkon të shkojë drejt vendeve më të zhvilluara. Dakor, Maqedonia është më e zhvilluar se ne, po prap është Maqedoni. Maqedonia është. Sa do të kenë të ardhme nuk shkojnë, ose do kenë. Shikom, unë Open Balkan e shikoj me shumë interes për Serbin po,
sepse Serbia me ish Jugoslavin ka qenë qendra e prodhimit në atë periudhë. Me shpërbërjen e ish Jugoslavis, Serbia tashmë ngeli vetëm. Këto tre gjithë kush krijoi atë tregun e tij atë realitetin ekonomik. Tani Serbia ka nevojë të prodhojë dhe të deportojë për tregun. Ka kapital, ka fuqi. Ka fuqinë dhe s'ka tregun. Normalisht dhe s'ka tregun, dhe normalisht i duhet dhe Maqedonia, i duhet edhe Serbia. Për Serbi, më fal, Shqipëria. Për Serbin kjo është shumë e mirë, është ideale. Dhe nga ana tjetër jep Serbisë dalje në Adriatik. Nuk është gjë e keqe. Nuk ka çështje nacionalizmi këtu. Por ti japësh një vendi, dalin në Adriatik, ti duhet të kesh një infrastrukturë kaq të mirë që ti marrësh taksat këtij vendi, që të përfitosh ti nga ky vend, që ti dakord, ti vendos në dispozicion diçka, po duhet të fitosh diçka nga ana jote. Kështu që prandaj shikoj në Ballkan si të panevojshëm. Ne kemi ceftën, marrëveshje tregtare ne kemi. Me cef, mjafton vetëm thjesht të vendoste në praktik, kemi marrëveshje bilaterale me shtetet neve. Televizin të lirë shqiptarët nëpërmjet Open Balkan. Ja, televizin që sot në televizin. S'kemi, nuk na qëndron na kthejmë mbrapa askush. Kështu që unë shikoj thjesht një demagogji politike këtë, po për ekonominë të paktën kështu siç po bëhet nuk ka përfitime. Nëse do ndryshohet qasja, do ndryshohen politika, do ndryshohet vërtet nga politike do kalojë në marrëveshje ekonomike të mirëfillt, po unë nuk e shikoj të mirëfillt ekonomike këtë gjë. Dhe ato doganat, ajo linja jeshile që u bë, dakord, po është diçka që ndihmon, por nuk jep asgjë. Më shumë mbazim sa fitoj. Vjol, të falenderoj shumë. Është gjithmonë gratë si panu.